guardi verso di me, hai visto i tori nel sonno ed hai lasciato Madrid. Stai nei miei occhi e racconti. Balerini shqiptar Ariel Merkuri është vetëm 19 vjeç, por ka arritur të jetë pjesë e trupës së teatrit mbretëror të Danimarkës. Tu non perdi mai la strada. Si trampolini ka shërbyer La Scala, ku ka marrë mësimet për 3 vite. Çdo gjë e ka arritur fal talentit dhe punës së tij, megjithëse ai pranon se dhe fati e ka ndihmuar. 3 vitet e mia në La Scala kanë qenë shumë të vështira, por edhe shumë të bukura dhe kanë qenë një thesar shumë i madh për mua. Në Danimarkë arrita nëpërmjet audicionit që bëra, siç bëra audicione edhe në shumë shtete tjera. Dhe pastaj përfundimisht zgjodha Danimarkën sepse ishte diçka që më lidhi që në fillim. 5 vite pas largimit nga shkolla e baletit shqiptar, vjen me një background tjetër në skenën e teatrit të operës dhe baletit me La Sulfit, të cilën e ka interpretuar edhe në Danimarkë. Silfidën e kam luajtur edhe në Danimarkë, sepse duke qenë që është baleti koreografit rezidencial në Danimarkë, ata e bëjnë pothuajse çdo vit këtë lloj baleti dhe disa balete të këtij koreografi, sepse e kanë pjesë të tij. E kam kërcyer, por jo si solist, si trupe baletit, sepse është viti i parë që punoj në këtë kompani. Megjithëse i ri në moshë, profilin e tij e ka të anuar drejt baletit klasik, ku rëndit edhe disa prej idhujve. Të qenur balerin klasik, sigurisht ka shumë favore dhe këtë gjë e di shumë mirë që në kohët e fundit është duke ndryshuar pak stili i kompanive duke shkuar më shumë në kontemporan për të tërhequr publikun. Por klasiku është gjithmonë diamanti i teatrit, kështu që sepse të bësh klasik është shumë më vështirë se sa të bësh një balet kontemporan ose modern. Fillimisht kanë qenë Mikhail Baryshnikov dhe Rudolf Nurejev, të cilët kanë qenë dhe janë akoma ngelen akoma balerinët më të mëdhenj të viteve të shkuara. Pëlqej shumë dhe është idhulli im Roberto Bole, të cilin e kam ndjekur personalisht në La Scala. Edhe pse ka arritur të jetë pjesë e trupës së teatrit mbretëror të Danimarkës, hapat pëlqen t'i hedhë të matur dhe të sigurt. Ëndra ime, faktikisht kam shumë ëndra, por më të afërta. Domethënë është që të bëhem një balerin i Zotit. Dhe arri aty ku unë dëshiroj duhet të formohem para. Domethënë është normale. Është si një pallat, nëse nuk i bën dot bazamentin, pallati do shembet. Kështu që çdo gjë tull mbas tulle.